Ku je, moj kurv, qifsha rëpt? Ku je, qifsha rracën? Kush është shqiptar se e shita si Jam Durres, Durres. Kam të Durres. Egzon, ku je, Egzon, qifsha motrën? Kam të Durres, Durres. Që nga Durrës rëp qimjare. Ja, ja, ja. Show me offside, show me offside. Bak, one minute, one No minute, offside, offside, offside. One minute. No, show me your house, house. Sa të rëgorë qimja shpinë. Ah, na pas ke flish detin, qifsha familje. Ja, Durres, Durres, no. Na pas ke Durres. pshurru në era pils, qifsha rëp. Na pas ke qek detin o të qifsha motrën. Kif kallami shurrës. Kif kallami shurrës. Përshëndetje. Ah, po, si ja kanë shku Shqipëri të gëzu Shqipërinë të pjellë motrë të po jetë, ja qifsha rëp. Nuk e di që... Oh, show me your house, where your house, name. My house? Yeah, okay. Offside, offside, offside. My home. Unë ja thosë që tu, unë ja shi motrën. Hakari mu shumë. Oh, very good, very good. Yeah, this, Si je më vdek familja o kar. this you. A goza marrë në Shqipëri, thot ky tjetri. Shi që është pije mërë kar. Show me offside, oh, very good. Durres. Ashtu çuna. Ty kallami shurrës. Ku Durres. është nëse e kam marrë Durrësin në kar? Ku është o çuna? Ua, sa shtëpi është këna në Shqipëri jo. Ja të shifsha familjen. Ta shifsha familjen. Ta shifsha familjen. Ku jera të shifsha arab këto femrat e pidhët motrës tate shqiptare janë, ik se po ti shirëp qa ke bushat emër. Se ta Come to shiva my room. Come to my room. E 18, Come, ha? come, come. Ja, ja. Ja. No, Kjo shtëpi e ka mërë kar. How much you pay I want for, you. How much you pay for one month? No money. How much? No money. No money? No money. Dhe ja këtë dhënë njërin gojë, dhe ja këtë lanë për një 2-3 ditë. Yeah, money no. I like Albanian boy. No money, Albanian boy. Rafa. Ke rafa, e kanë rafë netin, mërë, jam kanë s'ka rafa kanë. You like Ah. Albania boy? No small, i big. Show me, show me your house, I që është want big. shtëpi. I want big. Show me house, që që është shtëpi e ka morë pëqi mjere. Është parë në starë. Geliyor. Show me house, house, house. Okay, gösterdim de daha. Al. Sot mirë e ka morë. Shifë mërë sa me nërë familje mërë ka në Shqipëri. Ku e gjetët në Europë ta mërë karë, ke shtëpi. Ja, Albania. Përshëndetje Albania, përshëndetje. Si ja rëp në rrim në për Europë si kara gjithë të shtëpia në Shqipëri. Në rrim të vrit në i vari karin. Pa mashkull, pa mashkull, vari karin më plak. Boş boş konuşuyor. Ne konuşuyor arkadaşlar? Ne diyor bu? 10 është, kela që 18. Thirrë thot, jema s'ka letra kja marrë në Europë. S'ka letra. Po që dure ja kam qi motrë. Që duket shurë kari më burë. Se për ja qirë. E, Ben biliyorum. Good. Duhet një atlet më shku shqiptar. What? Duhet një atlet më shku shqiptar. Dion, Duaniye, atlet maskul shqiptar. Atlet maskul shqiptar. Pa. Çunat punojnë thot, e kurva. Ja, Albanian boy. Atletik. Po normal, e, bëj qifsha rap, qifsha familjen. Nga atletik pjedhë, e qifsha rap, ju si jas baba jem. Pjedhë ropshe. E, you play one game, you lose, you nudo. Duhet një burrë të pashëm. Ya. But one game I lose, I send you 10,000 gift. You lose, you go this nudo. Okey. Okej, kam me na rrejt rëpshimja. Okey inşallah. Haydi. Tank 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 tank. Kam me na rrejt. This live. Yes. Okej. Rrejt më është pjedhë ropsh. Rrenja qifsha familje. Ka me na rrejtë, rob. Ku herë qifsha familjen. Qifsha, me që ke emrin Toni, ta qifsha familjen. Me që që nge prek, ta qifsha motrën e Toni. Hajde pra rob qim prej biletën, hajde më kapëm, thyp se ma kisha emrin Toni, qifsha motrën. Ta qifsha familjen. Ja. Pa, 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 na rrënqeth e karin tani se ne në zonë. Ja. Pa, na rrënqeth e karin. Ja, Albanian flag. Yes, my A, name. qifsha, rob servile femës, apo ta qif familjen. Albania, përshëndetje, të do Albania. Ja, në oldu? Ju shkun këtë kjo, këtë përgjigje në privat. Shumë më shit punë habu kjo. 800.000 followers, a qif sharp, s'ka lënë pakistanez pa e qi. Do të kërkon Dan Hoti. Hajde, inshallah, ekonomene. E, ju luz ju, Si ka dalë kokracicës. Operacion, operacion. Ja, no, I am woman. Original, original, original. Pa, pa, original kari. Really original. My pussy yes. This yes, original. Po të bllokojnë adresën o qifsha, do ngrish pa bukë. You money good TikTok, money good. Ja, good. E më quna, dhe një mashi. Allah ekran verelim lütfen. Në Durrës, në Durrës e keni. E pa vek. I like tourist. Tourist very good. Që punë bën hapuk TikTok, pari karit. Që punë ka me bo? 20 tane gül lazım lütfen. Veta, 1000 vetë live. Si të punoj kjo kara është kjo, kjo sa budallë. Dokunuşlar çıkar. Arkadaşlar ekran verelim lütfen. Quna të shit mall na por ro. Gül atalım. Büyük hediye Na po lazım. shtëpia. Pa qifsha rob, shut up. Shut up qifsha motrën. Ne diyorsun ya? Pa rob. Në qunat jashtë shtetit rrezikojnë, ha kjo atë në Shqipëri. Kjo është eskort. Po dhe atë, mos është një farë pidhja. Kjo karikarishte. Hey. Ma gjej një bule të pashëm. Ah, pa ju luk. Ya. Ma gjej një bule të pashëm. Ja, se qiva rap. 150 euro 30 Buraya minuta, jo mos janë başlayalım. shumë. 100 euro më për 30 minuta. Escort. Are you an escort Albania? No. Yes. No. I am not work. Ja marrë numrin, ja marrë numrin. 1 minute. Okay. I have Kam one boy. tatuar asnjë djallë Oh, shut up, Chief, shut up, shut up. I have one boy for you, good. After some number, okay, number telephone. Okay. Okay, good, very good. Okay. Very good. Big, big, big. Yes, very big, se mos e kam pa unë. Okay. Mos e kam pa karin aty, ta ka karin e malla here. Një pjerit. Se mos na nxjerr keq. T'ja qej Mati Mateo, se e ka të vogël. Për të fituar merita. Ya. Unë takohem me bura për të fituar merita. Ya. Ti gjaunër, ti që të takosh Shqipëri. Po doli burr nuk e di unë, varikarin. O, si që thot ai, ja shkatarroj pillin, thot. Unë Okej. takoj bura për të shkuar në parajsë. Ya. O, I want cennet, cennet. Go back, go back, go back. Që po, shqiptaria? Ukraine? Where you from? Ukraine. Ah, yes, before. Ah, se më duke si shqiptar. Kom say, kom say something Albania. Kom say something. Say, Albania is the best. Gastriye. Like this. Like this. Albania is the best. Say. Yeah, Like Albania this, is the best, yes. Car. Ya. Bravo. Ja, po, bye. Po thash i shqiptar, thash ku e kam pa këtë kar. Harro se takova para dy nesh. Tamam, son 9, 8, Oh, go, 7, go now you. 6, 5, Go. 4, 3. Bën një report, ja shifsha motrën që si bën report, i vdek familja. Ja shifsha rob gjithë që jeni shqiptar të Kosovë, Shqipënisë, kush di mi bën report nuk i bën. Ja shifsha motrën, ja shifsha rob, na pra unë bes. Ja qifsha pse i ka ikë si pjedh rrofsh ka i. Gjithë report çuna, gjithë report, report, report. Qinja familjen, ai u rrit sot i familjen. Bën një report, si e ka jemi, si e ka. Ne e futi me vërtet. Shumë rëpqi, po bën një report, ju rrit sot i familjen. Po çuna, bën një report. Si e ka emrin një pet. Merrja numrin se s'është tani live. Kështu e ka emrin. Po i ka sa është rëpqi, moti, nuk ban. Është motor shqip dhe mi hangër lek shqiptarëve. O çuna, bëni report, ja rrit zoti familjen, ja rrit zoti nanë e motrë që të keni. Ja rrit zoti gjithë njerëzit e fisit. Faleminderit, ja rrit zoti. Bëni report që na praun besë rëpqimi. Ja qifsha racën. Ja qifsha rëp. Gjithë report çuna, gjithë report. Traun, se do me hangër lek shqiptarëve. Hare qifsha rëp, ku je qifsha motrën. Aty rrisi rëpqim. Na qave kajlu na qu live në pjedh rëpsh. Iku motër qimi, ja qifsha rëp. Herës tjetër do ta marrim me muhabet do çuna do t'ja fusim karin. Do bëjmë muhabet do t'i bëjmë report, a mirë. Pa menje, pa menje. A na preun besë, ma i shi motrën no. Ka dalë këtë nga live, ka dalë rëpqimi, se s'do me marrë raportet. Ja qifsha familjen. Na preun besë me ja qifsha motrën. Balli thot 1.8 i 6.2 je king. Po balli a vari kers. Balli me 300 vetë ka pas në live. Mirë se pa shaj unë. Po unë pra kam dhënë famën. Rob qimit. Po a shaj nga gruaja, t'ja shaj kosovaret. Kjo pra famë. Po të shi motrën. I kam dhënë unë, se ta përne me baba t'jep famë. Balli kari. Qa balli balli, pidhi robve. Qa pidhi që nga që kjo pjellja. O, qa pidhi në zot. I bana brother, Shokët ma ba follower. O, se do mëjmë kama mërkar. Qenë të atletë rëpqimër, ma ka vra kamën. Mos e rruj, thot respekte. Por se kam menin nisë nga ngër kari, se mos kena pas pjellën qarkullim. Mi dhe marrë lokale, o pjellën pse na len kam. O qifsha motrën. Unë e bona për vete, faleminderit ju rrit zoti ju që e pot report rëpqimit, na preun besër, a pse na mashtroj. Ku je më qifsha Der, orë, familje, ku je orë, qifsha, orë, po qifsha orë, fisin, a orë. qifsha. Hec, rëpqim. Kryshi kurvës. Do kryshi kurvës fami, këse ta shiva motrën me atë foto. Ta shiva familjen. Ju qifsha na qave kartu na qu live-it. U qerë parfumi na kapi koka më burr. Kush e ka pas që të erë të keqe? Mos e hagjo vlla, Roni, trujt zoti. Roni e si e paske. Mos e hagjoni që unë respekte. O kokë shtrem, qift motrën. O me Hyseni, ku je mërë qifsha djalin, ta hëngsha trimin në bëth. Ta ha trimin, ti bëhet trimit llap në bëth. Ku je mërë qifsha rëp? Ku je qifsha racën? A pe që dajakut kanë dhënë në Instagram? A e pa dhe videon, o qifsha, kujtohet gjaku, a moment. A të kujtohet rëp qime, a të kujtohet qia rëp. Para 2 vjeç. Po të kërkon Doni Hoti. Kush është ky Doni Hoti? Ere? A mos është ai rëp qimi kushurini atit me Hysenit? A mos është kushurini me Hysenit se ja shiva familjen, ja shiva motrën, sa është i rëp qim se e kam pas atje në Barcelonë, i pjedh rëp, shoh qa gruje kishte, rritëm pa e gruje vet. U ja hong shapidhin. Që rëp që dajak o del akoma live. Po jo marrë me hangër që dajak. E me dal në live rëp te motrën, unë shi motrën teme, shi nanën teme, shi fisin tem. Mos dal më në live o bish. Ja shi motrën si thon vetit burr. Po ja shi rëp. Qa është dajak ashtu, është njerëzim o kar. Ajo quhet është njerëzim, të quhet shishe. Quhet e njëri, quhet e tjetri, vetëm shishe. Bau, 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 bau. Po ja shi motrën vetit o plak, po shkova në këtë kategori. Asë lloj kategori i shi rëp vetit. Po ja marr plak se ja shi motrën, po ja marr burri e ka i far burrnie. Qa është e ja ka shtu, o kar. Ua i ka qave, ja ka qa komplet që ta shtuar, ka bo tatuazh rëpqimi. A ka shnjerëzu. A kanë bo pjellë, o plak. A i shuo dajak ma shnjerëzu, o plak. Mu majti gjithë jetën me në rrjetë social, nuk rret kush. Po u rret kush tjetër në TikTok, ma keq se me t'juseni, unë e le TikTok, unë zjerri byë dhe fos gishtin byë, dhe op, thëm, a e futa e majtë dënimin. E kam mund foto, thot Medi, thot është real, po e di me sa është real, o le, sa ajo është me video, se kena montu video, një, s'montohet video të hangër, të hangër të ushqam kry. Unë ta qi motrën Albos, unë ja qi motrën më të mirë në Shqipëri, ja qi familjen edhe në Kosovë. Me më rre kush është shkoj ja vras babën, ja qi motrën, ja theri babën thike, lop, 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 na është edhe s'vdek, më plasi kar. Po pse më kanë lënë mu? Më kanë lënë për syna? Ora kara, ora të molla kanë frikë. Kanë frikë se thot ky qi rob ky ther babën thot. Qia motrën ma ther babën 70 vjeç. Kanë frikë, o kar. S'më lën për gjyna mu, po kanë frikë. Vdek familja, thot ky akar thot. Ky ka ther. Ky s'e ka problem thot me ther edhe herë tjetër, me shku me bo burg. 12 vjet burg i ka bo, shkon në 5 vjet, se rrot karja, ky thot e kap nervi, thot pall karja është. O i qi motrën, rrota karash. Ara se pati qirë Abdel jashtë i rëpqim Kosovë e Shqipërisë, ta qiva motrën, hes blok, qif sharëp. Sa ki hes për qif sharëp se ku tiku, tiku qia rëp treni për mik bot tjetër, ato pozishte më qif shamotrën. O rëpqim, kishe i një kam qif sha familjen. E ka rëp, pidha ropsha, del jashtë, del jashtë, rëpqim kosovar. Dhe se qiva kosovare në gji, e se qif sharëp, se kosovar jetë, jo se shqiptar, ta hodhë shqiptarën pjellë, ta hodhë shqiptarën, ta qi shqiptarën. Pa lere Mojsia, po se Mojsia sa është rreqë është, mos e shini rëp. S'ka lidhje Mojsia, Mojsia vari kari në burë. Mojsia ka qenë momentale që aty. Pas ja qini motrën pjellë. Po ti atë le, aja, i ta qiva rëp del jashtë. Pet, i ko bës qi moshko, po të qifsha motrën. Që ngele me atë adresë të më qesh, qifsha rëp, ta qifsha familjen, ta qifsha motrën. Për ta pshuj këtë rëpqime. Milan. Tiri, tiri, dinero, mangiato, dinero, tiri, tiri, no, dinero, tiri. Ti do të të për buk. A ishte është po të mora minatën të qi familjen. Ta qi motrën. Sharë pjo. Është gjë shumë tot. Ajo thot Milan Monza. A është live ja qifsha familjen a? Ta kisha futë edhe jetë, ja kishin bo me Terezi. Të rritë zotë edhe ty, lo Messi. Ja kishin bo me Terezi reportet, mërë, po s'më del. S'më del se sa kam follower rëpqimet. Thash ja kishin bo report me Terezi, të bën muhabet, ja bo report. Se na iku parë, s'na po mbet. Pa e nga gjaje qifsha rëp sa vonë e kemi ullë sot. Qifsha lokalin e rëp. Are qifsha rëp. Selam alaikum, brother. Selami satam, qifsha rëp. E ku qifsha rëp me gjithë selam. Ju qif selami motrat. Na qave kajtu na qu live-in. Po do thot me Elena në këtë gallat. Kush e kurva që pin birra, që pin rakia, konjak. Ajo që pi konjak. Na qatë karin. Na qatë karin, gjithë me vrap, na rrëtët karin. Nga që kjo me vrap pika, jo, që kari, kari, që kush kjo vdek? U qifsha rëp. Së ku më vje funi botës. Na rrëtët karin, na rrëtët. Qia motrën pjell. Tu ik me vrap, thu ti, Miko autobusi. Pa kishe shumë stacione me ec, pa një dy stacione, 7 minuta në kam, 1 minut me autobus. E, qifsha rëp. E, qifsha motrën. Qifsha rëp. Don Hoti, asnjë tjetër. Unë s'e di se kush është Don Hoti, as më hakari për kërkan. Me na qani kaj, mos na përnemi emra kafshu. Pse tremesh? Jo marrë se do trem, se unë e pas ishte femën, po gjithë me vrap. Ky me vrap, kjo me vrap, qia rëp, se unë e pash o kar, se kur vjesh që o pal kari. Po na rrytën karin e but, o ja s'kot. Po jo e të kam qia rëp, na qanë karin. Na shpifën. To ja s'kot, o vlla, ku ju shiva modrën. Shko të bo vrap. O, sa me ka vra kam të atletja me nërë familjen. E se ta kam qirë ty, maru, i se ta kam qirë blok. Hec, ta shiva motrën, jashtë. Ja se ta shiva rëp, që e keni këta emër? Qa është këtë në pek, se është një Kosovar da me shajnë se pja shi familjen. O, ka s'kam hongër bukë që ti do pas stërvitjen si kar. A ka mor vetën? You speak Portuguese? No. Good. Perché? What you want? Che le, spagnolo? What you want, brother? I speak English? Ja se mos du në leksi që na. Ha. You need something. What i che le problema? Ué, eu vou falar inglês mesmo. You look one guy com One pants guy. blue. No, brother. Too much guy, too much guy, too much guy. Thank you. No, respect. Brazil? No, Cabo Verde. Cabo Verde, ah, okay, good, very good. A thash mos janë shumë, mos du në leksi që na vari karë. Se ishin kalamaj. Ndje kesh u vari karnë, po kujto se kanë ne hall njerëzit, por do të minimur, por si shia rët. E na rrugët vetë na ru zoti. Unë jam real, thot o zemër. Pa ma shpërtheve karin, që tash ma ke shpërthej karin. Po që ky Hoti duket sa kosovar, foto shan kosovarët. Doni Hoti, foto shan kosovarët. Po jo mër bishë, se më ta futu më shaj kosovar. Sot i shaj kosovar, me tjetë me i shaj që i shaj vetëm kosovar. Ç'punë kam unë mua fut ata me shaj kosovar. Pse s'bën live ke shtëpia? Pa e nga sa s'rrin ata dy qakari si burr. Po ja se s'fus njerëz shumë me shaj kosovar, mëse qenë një rob. Tjetë për mi shaj isha vetëm në bish. Si shajnë kosovarët kot. Si shifsha fëmijët, ku jetë shifsha fëmijët? Shifsha dy djemë. Buenas. Déjame decir la encuentro. E rënd thot ti, i rëp thot që ky. Kush është Bueno, Floroni? te voy a abrir un poquito la E nga ventana. ti kalamaj sa qiva rëp. Hello, good. Mira, cabeza de huevo, yo te voy a decir una cosa a ti, hijo de Te voy a decir una cosa a ti, hijo de tu madre. Donde tú empiezas a insultarme, te voy a mandar a comer 3 hectáreas de mierda. ¿Me estás escuchando? Ah, qif sharbat zarëp, qif. Qif La tuya sharbat. por si acaso. Ua, more. Que calma. Ya va. Ya va. Ya va. No dinero mangiato, no dinero. No, no me interesa. No dinero. Gracias, Luquita, no me interesa. Mi amor, porque no te- Do të vi thot. Lárgate, lárgate, lárgate para la puta mierda. Io tranzo. Io tranzo, tranzo. Lárgate para la Io puta tranzo. mierda, no te quiero ver. Chao. Ciao, qif sharap, ciao. Chao, cabeza de huevo. Kalamaj. Niño, Cabeza no, de huevo. no pipí dinero, chiquito. no, no niño mangiato. Pipí chiquito, no importa, no importa. Sa familje. Qif sharap. No dinero, no mangiato nino. Que tú me gusta tanto. Erdhi ky transi Kosovës. Que tú me gustas tanto. Que no te dejo Ja de ky pëlqimi pensar. Kosovës. No dinero, no dinero. Go, go. Go, qif sharap. Mira, ya le mandé el sticker. Ja, po si vjen me raport shumë të Ya. Ajá, ¿qué? As do mi duka, ja fusim me raport. Ajá, está tanto. Pero ¿cuál la Je de të mbërtar Kosovë. Ay, de puta, sí. Ajá, pero síguelo, síguelo. Ajá. Pero ahí sí estaba dormida. Po se po të qia rapti. Te kanë bë gati lekët me të rajek, pa se po t'i qia ku ka pjellë vetëm më afro mu. Unë ja shi botër më të mirë shtu, jam me më gangsteri shtu. Hola, Ja u shi Bárbara está ahí contigo. Ella me dijo que hace rato que se iba a Ku je më quedar en tu qifsha casa. familje? Ey. Ku je o jos, o jos? Ku je qifsha rëp? Ku je ta qifsha familje? Ku je o Çfarë drogi shi ke, për të çfarë familje? drogi ke marrë? O Çfarë sea, drogi tú lo ke marrë? inventaste. Hace mucho. Ja ma tha Martin, 500 Kosovë. Çfarë drogi ke marrë te apet? Pjellën e rëpë tuka mo. Haces, Si, haces tu ma, caño. one jo ma mirë, one jo ma mirë që ishëm, one se kur ti Ja, më kosh ka rëpësim Kosovë, drogerash, qifsha familje. drogerash rrugëve, Jo, rrugëve të rëpësim vërtit të Kosovar. qenë, Ku je, ja të qenë. Kosovar. Ja Kosovar, shivi Kosovar, që e Kosovar. Kosovar që bën si pjella. Edhe shivi Kosovar që bën si pjella. Fundit të dyve janë raport çuna, ja qifsha, po si u bë të dyve raporta. Edhe kësaj si, po edhe kësaj poshtë. Ti më drejtimit Kosovar. Ju qifsha modë po si bë raport. Këtë doni ose kësaj ose ti rëpshimit Kosovës, ti poshtë ose ti rëpshimit në Kolumbi, ku është në Venezuelë. Fut një herë çuna, tregon një herë fuqin. Tregon një fuqin një herë. Këtë e keni rëpqim Kosovar, këtë poshtë, këtë e keni nga Venezuela. Qinja rëp t'jektit Kosovës. Qinja O rëp qenë, o qenë rrugëve, o rrugëve. Qinja rëp! Qinja rëp transit, a e shef që Kosovari keni me u qifsha rëp, o Kosovar rëp qima. Shive që Kosovari keni. A e shef, as ju vje morra, as ju vje morra, më shif e vini më shani mu, ju qifsha familjen. As e shef një që Kosovari keni, që keni Kosovari në rëp qimit. Shive, shiko keni, e keni mashkull. Shive. E ma ti qifsha për përgatitje, me që me morë zvarë, me që të rëpqim Kosovar poshta. Bëni raport çuna, bëni raport rëpqimit Kosovës, t'ja bllokojmë adresën. Bëni raport rëpqimit Kosovar. Bëni raport çuna, bëni raport qinja motrën, bllokoni adresën. Bëni raport, bëni, bëj, se ta kam qi motrën ty, se ta kam qi familjen. Ti lashti se ty ta qiva motrën. Bëni raport rëpqimit Kosovës çuna, shidit poshtë. Bëni raport rëpqimit Kosovës. Ta Bëni qifsha atë rëpqim, familjen kena me ta ty. blloku adresën, shash kena me ta shi familjen. Mos e leni mik, mos e leni mik çuna. Mos e leni mik. Mos e leni mik ta moj me mua vetë ja bllokojmë adresën, t'ja shim rëp. Bëni rëpqimit Kosovës çuna, bëni raport. Bëni raport. Shinja motrën, shinja rëp rëpqimit Kosovës. Shinja rëp transit. Shinja familjen çuna, jo rrit zoti familjen. Bëni raport që ti rëpqimit Kosovës. Bëni raport. Bëni raport rëpqimit Kosovës, bëni raport çuna gjithë bashkë. Ju qoft haram qumshti nanës, qeni Kosovar, ju qifsha familjen po si bët raport. Rëpqimit Kosovës, është mashkull. Ju qoft haram tamli nanës, ju qoft haram. Edhe juve çunave Shqipërisë bëni raport qinja motrën. Bëni raport qinja familjen, qinja familjen rëpqimit Kosovës. Gjithë raport si i bllokohet që tash. Sa ti dale tabela? Sa ti dale tabela çuna, sa dhe pak i del tabela. Unë i bëna për vete, trujt zoti familjen. Bëni çuna raport, bëni raport. E këma qifsha relax, qifsha familjen. Ti e bëllshim si puna këtij, qifsha rëp. Hare qifsha motrën, ti të hakarin, ti të blok qifsha rëp. Çuna bëni raport gjithë i rëpqimit Kosovës. Po bëni me ja qifsha motrën, i vdek familja i si ban. I vdek familja. Bani ti dale tabela rëpqimit. Bani sa është trans rëpqimi. E ka kajmat mas e temin e t'jujt. Bëni gjithë raport, qinja rëp t'ja shejmë adresën për mpidh rëp dhe Kosovajt rëpqim. Bëni gjithë raport çuna, gjithë raport, gjithë raport, raport rëpqimit. Bëni raport si del tabela që tash. Bëni marrë burg ka 5-6 raporte. E këma qifsha rap ti pjedhrash me tera follash po dil blok se ta shiva motrën. Ku keni marrë pjedha motrën të këtë më mu afru, afroj qima. Unë ju therë ju shi motrat. Ose jam rëpqim si ky. Bësë shim Kosova, si shihet në bëth. Unë ju shi familjet. E ka nisi ti kam qirë, qa keni emra nisi një pjedha ropsha. Bëni më raport se si talkaj me ju, mas ju vje zara. A pe bojnë në parë, a pe bojnë? Që si A jo në që? As ju vje zara me ju qifsha rëp ju si keni bërë raport. As ju vje zara, shi si bë mërë pidhi motrës, si si talkaj me ju, orkara. Bëni më qini motrën, bëni si i bllokohet. Shkoni bëni një 2-300 dhe tjerë, sa t'i dale tabelat ja shi motrën. Po në report pjellë të rëpë, rëpë qimit kosovar, ju të qifsha rëpë. Ja ku i keni kosovarët, ju që bëni si gangsterra. Shifni kosovarët e juj. Unë ja bona vallaj. A është e rëpë qimin, shifni ja pjellën e rëpëve. Shifni që kosovarë keni. Shifni kosovarë se vjen bo femna. A është shef? A është shifni rëpë qimin, a është shifni pjellën e rëpëve. Po bëni ma punë raport se na qatë karin. Bëni ma shumë ju tjerë. Hajde qifsha rëp Kosovar rëp qim, dish blok, qifsha rëp. I doni ju, i doni ju pëderat, ju një rëp qim asi një vetë. I doni ju, pa ne nuk i bëni report, ja qifsha familjet. Ja qifsha modën e si bë këti bësqimit. Report i rëp qimit Kosovar. Qa mi shlu zonin më ka, po ku do rotë kjo rëp qim, po kjo mashkull pjedh rëpsh. Qa mi shlu zonin ti, më kjo të neverit femnin më plak. Këtë bë qia rëp me vra vetën. Bëni report çuna, gjithë report. Bëni të dali tabela rëpqimit. Bëni më vlla se na qatë karin. Ja kam bërë thosh shumë se 10 herë. Bëni prep, prep, prep rëpqimin, sa t'ja bllokojmë. Sa t'ja bllokojmë. Qifsha familje. Ta qifsha Dia, dia. Ta qifsha familje, nik se të qiva rëp tani Vërtet? qifsha rëp. Qifsha motën kjo. Sa na qave karin. Qifsha rëp. Zbajnë të rëpqimet për burë. Si bëjnë të rëpqimat e Kosovarës, të e mojnë njëri tjetrin, janë rëpqima, e mojnë pederin. Na duhet më rresi jena vetë. Na qështu qina mbëth me njëri tjetrin. Nuk i bëjnë ja u qifsha familjen. Ja u qifsha rëp. Ja u qifsha, nuk bëjnë Kosovarët, nuk bëjnë se i dunë këto se janë bësqima vetë. Hale çuna, hale one match. Bani tash këti rëpqimi, bani këti që na iku. Bëni gjithë çuna, bëni, bëni, bllokoni adresën që rëpqimi. Bllokoni qinja motrën. Filloni herë bëni këti rëpqimi. Hajde dhe kësaj, bëni çuna, bëni, bëni, bëni qinji motrën. Qinja familjen. Pa qap që ti mon ti shire po David, o David, o ta shi familjen, ti shi këtë foshët e vogla. Qifsha motrën. Qifsha rëp. Bëni edhe këti rëpqimit. Bëni edhe këti qinja motrën. Bëni edhe këti që aty ike, e kuptoj rëpqimi. Shifë rëpqimin, e kuptoj. Bëni, bëni, bëni qinja motrën, bllokoni adresën. Qinja familjen. Qinja rëp. Qinja motrën, a qa pjedh ropshi, a sha. A shef si iku, a shef sa e një frikën. A shef rëpqimin. A pes iku. E një rëpqimin. Hajtë të thef qafën, jam krenar se jam shqiptar, jam kosovar, normal është shoku. Normal Shqipëria janë bërë shula. A pes iku se e kuptoj motrëqimi. E kuptoj kjo rëpqimi tjetër që të Shqipëri. E kuptoj se doja raporte. Shkoj ora 2 mirët. Ua, ato më hangë stomaku, o karë. Më ha stomaku. Rap se është të më hangër, bukë s'ka më hangër, o kartan ditën. I sanduiq. Edhe i thash tash me kebab. Plasi kare. Kam një javë pa hangër kebab si më doli shefit. Në familje kam të ditën me një sanduiq o karë. Mos kam hangër i shërp të motrat, mos ta e kari. Qofë se s'ke hangër bukë, plak s'ke mundësi, më thuj. I shirë pjellë për bukë, mos ta e kari. Pa i të tallë karin. S'lem na shqiptarë do bisha për punë buke. 400 rëpqima, thot. A shef, jo, i thot 400 rëpqima kishin shkua ne thot ma mësu me shajt. A shef, po janë rëpqima, po jena popull rëpqim në o bisha. Jena popull rëpqim në o plak. Sa jam trem, thot, ma qia rëp thash, më e erdhi vdekja të pa ty, mu mbi trupin krejt. Qa thot që kërë? Po jena rëpqima në me në popull rëpqim. Në ma blloku rëpqimin, pëlqimin, se shihet mbyll, trancin, mos me alarm me imam TikTok, një apo malore TikTok, ose mos me më mësim tjerë, se bën këtë bësqima, dalin si ai lyen, bën si femna, thot hajtë mos se support japin, të thot. Sheve thot këtë bësqimi tjetër, thot sa support i japin. Sa veta i kam live. Shkojnë rëpqimet e mësojnë si me mshajt mu, unë ju shi familjet, unë ju shi motrat. Me 140 vetë. 140 vetë ke i rafa ma. Sharap. No, no dinero, no mangiato. Ninos, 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 no mangiato. Ninos. Ninos, no, no mangiato. Ninos, Ninos, no mangiato, no mangiato. Kjo është mallisi qifsha. Sa po. A, këna rëpqi. Shamo. Shamo, jo do të thësh qifsha rëp. Sha familjen. Sha rëp, aty do të thësh për bukë qifsha rëp kolumbianë rëpqime. E se po t'i qirë aty rëpqi. Se po ta qi motrën. Nëse ju kam qi motrën, mos ma qani live, ju kam qi familjet. Ju kam qi. Orina, ku je më qifsha rëp? Ku je qifsha familjen? O, të gatrova, fal, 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 gatrova me atë tjetrën, fal. Kërkoj falje. Kërkoj falje. A ke një ditë me muti apo jo? O fire. A më ke shajt një ditë? A më ke shajt apo jo? A gjanëre? Wow! E fire? A ke një Po ditë me nuk mua po të apo jo? dëgjoja, nuk e di çka kare. Po qa kare, po je vjetër, po nuk dëgjoj ka veshë. Jo. Qa jo? Ka i më ka fshon. A më gjanë? Jo re se çka ka kjo, ngeci. Ah. A ishi nuk dëgjoj ka veshë. Ngeci. Jo re ngeci o fire, ngeci telefoni. Big, o big die, respekt valla, për zotin. Amigo. Këtë më në gjë. E, don uno questa, amigo. Dono questa. Sì, questa. E, questo tamaño më shtrenjtë. Ui, sì, questa. Ku iku kjo kurva, Orina? Oj, kur? Të dhe bie, një ma Oj, si bueno questa. Ku iku kjo qifsha familjen? Mirë më kusurin karë. Ose të mongër buko ka fsharri parku. Ata fshishta. Ya vale fastidioso, pero. A ti do të vdesësh, ti kam qif mi. Kam qif mi të vegjël. Ja për kusurin, 4 orë karë. Ti kam qif mi të vegjël, ti do të vdesësh për bukë, ta kam qif modë. Bon appetit, brother. Bon appetit, arë, pje dhropsh. A ma falë, rëpqim, modër qim. Ta qiva motrën. Pje rabe. Unë ta qi familje ty e bëllë, ju qi rëp kush kosovarë ke live i balli. Ja qi rëp gjithë kosovarëve që rrinë ke live i balli. Jam pjedhone, shisha fytyrë kam, o karë. Jam gangster, ja shi motrën pjedh më të mirë kosovarë që ekziston. Që i remenja, ja shi motrën. Ja shi rëp kush e hap dorën balli. Më të fort, ja shi Don Gjonin, grupin e Don Gjonit. Pjedh ropsh. Jam karë, o karë, unë se du se s'më shija jeta mu. Jam karë. Ja, pjedh ropsh. Tre me thënë më fëmijë. Rëpqimi si haga, si pjell modrë haga. Po të bien, po e bëjë ta më të shime. E ty jemi, të rritë sot familjen. Respekte, mos shkoni mërka i qeni kosovare. Ashtu më më shku, të një se ka shi gru në vllaj. Kosovare pëqimaj. Ku ai s'njihet për gangster, e ja pjell. E ato njek që ta na. Qa me njek ato më retro pëqime syze? Qa me njek ato më tërqime? Shia mo të dhe gangsterra njëjtë më vari ka, këta njerëz që ka dhënë prova në jetë. Ishin ai shkani shishet lule rëm. I kam dhënë ditë lek shtëpi se ja shi motrën. I kam dhënë lek i di si isha më të vajzë më shqiptaren. Se di i fala lek. Çfarë marka e ke bluzën? Marka Kari. Pa marrë Kari, marrë por ki, pa ki, sa ku ja qiva motrën. Bluzë o bisha, bluzë, s'ka rroba këtu, këtu s'qesin rroba të mira. Tu avarikaj, po na i puna njëri nga jashtë shtetit, ja rujtë sot familjen. A kupton, ja japim lek me post. Ty e merr në gojë, unë e marr pjellën e kosovareve. Kosovarët i ham pjell. Vdes me shi kosovare. Kosovarët i dashuroj, i ha pjellën kosovarë. Kurse kosovarët kam kërë qef mi rre, mi therë. Oh, më nguli thik zemër. Ka ka ka, më nguli thik zemër. Jepi thot një 50 euro, t'jap një karsh ati. Po 80 euro kam qef për karë. Ta kështu ishte. Ala ti se pati tjera për jashtë qifsha. Boni. Kallop në qafë. Imito pak si vinë thot për me të kapo. Unë kam e shku ma zonë fajirin, a i ka bre vlla, e zojna fajirin, ha bre rëzor ta qisha grun, pa bre vlla qima grun, shkojna, e zojna. Po bre vlla, po shkojna, qina bre grun, ne, qina në Kosovë, qina gra, e vllezne ne, vllajt unë ja qi grun, unë ja kam qi për vete, edhe shumë gjinjen e një prej Kosovës ja kanë qi gratë një një tjetri, vllezët vetë. Ku je qifsha familjen, o balli, ku je o rëzër në qimi? A ma ka blloku Instagram në çuna? Ta kam qi motën ty edhe asë janë në Londër. Se menoj ti se ma bëjnë e se unë ti qiro ty edhe asë janë në Londër. Që menoj në i qotë keshi për mu. U ka qi motrën ty edhe asë janë dhe që menoj në i qotë për mu. Në Londër ku të shi janë, ja qi motrën. S'ka pill motrë, ja qi motrën më të mirë. Që e në dy kam të veta. Ka dhe që tjetë, i Shqipnisa i Kosovë. Qifsharë. Shqiptarë thot në Hasion në Londër. Unë jam të më qifsharë për Qifshin Hasion të rëmë. Qifsha motrë, më hajnë karin. Më hajnë karin. Faleminderit, bro. Okay. Kam qenë di pas nga Shumë e njerëz. E tënda. E njerëz. Hyrë të zotit. Po të zërë. Po ka se puna drejtare. Ja, rëpë sa bonë o kare. Ka bona drejtare mari kare, o kare. Qima motën drejtare, o kare. Po të ka hyrë të zotit. Kjo do vjek, bëk mirë, kjo do vjek, po buk. Hele ma kare, vizë dhe të bëk mirë. Ah, prende një dole. Sa ka dhe shqyre. Jo, ma që gua kuele. Pa mund. E pa pizza në Ka u shka pjellë. Kramuj. A di për kam ka morë molli jo çuna. A di për kam ka morë molli, kush mund ta gjeje? Falenderoj apo? Se si e do kënë se vare. Falenderoj zonën se si jam kosovar, jo. A di për kam ka morë molli? Për një femën, a di për kam ka morë molli? A di për kam femën ka morë molli? Për nanën teme. Yeah. So I wasn't sure. I mean, I'm just not dirty minded. I think Që kujto se po thon për këta, la vjë da. from listen whenever you put that yeah, that If you're a guy, yeah, if you're a guy, then you go. Maybe I'm not. O, vetëm nana më djemë, rëpte motrat. Vetëm që e nana që u ka bo kryet, që ata e keni tanë jetën. Si në ditë mira, si në ditë këqija, që e t'je para mrapa. Asaj të merë telefon, oj nanë, kam që ta njësët në kamët vjen. Po shara, qifsha, rëpta për të qifsha motrën. Kur? Vetëm ajo shkreta nisët në kamër, vjen fund botë për ty. Vetëm atë e keni më plak, rëpte motrat. Kurvat e rrugës t'ju lejnë o plak. Sot je mirë, a kupton i ke këta kurvat vinë nga mrapa. Ke makinë, ke lek, je në qendër të vëmendjes. Nesër s'ke lek, s'ke makina. Shohim që shton rrugë, ta bëj një herë me dorë, i thu, oh, atë arrin pak jo, jo se kam punë, se është se si e muaj që ke qenë. Shkon e kap tjetrin. Bëni raport saj. Bëni raport, shihja raport çuna, raport gjithë bashkë. Shihja familjen. Bëni çuna, bëni raport. Oh, thank you, thank you. Bëni çuna, bëni. A më pështoni më rëpësime se që të foj për nanën në qifsha familjet. A keni nana më më të qinda, o nanën kena o kara. Nuk kena asnjëra, vllai ikën, motra ikën i di. I ikën o plak, vetëm nanën ngel o plak, rëpte mo, desa ta ketë shkritë Inshallah zoti. takip edin beni. E këse qiva rëpte jashtë, se qiva motra. Nanën këtë desa ta ketë shkritë zoti me ikë edhe ajo i di, të ikë edhe ajo nga të ketë një. Ta qifsha motrën ty. Vlla. Now we can go sleep. Si një rrugë është më. Go sleep. No, really. Exactly. Pa të jetë jetë. Nga e salsë. Faleminderit, ju zoti. Ta shohim ky kemi live më për shia rët. Ua, mirë u bërë likari, merë me muzikë. TikTokun kam. Po, ai. Pse të më ngel pyetër qifsha motrën, o qifsha familjen. Vdek motrën me kancer, me të marrë. Nuk kam vite, 7 muaj kam se s'e shoh nanën, po kam vite që s'rri me nanën. Kam shumë vite se s'rri me nanën. Edhe kur e menoj o shoku jem, gjithë ato vite në burg të marrë dhe ja para mrapa, tek pull, Të i baj çantat ka 50 kg ma shumë, me ziti i shu çantat i drejk zvar, të marrë mu të burgu rri bëj si karagjos në TikTok, po të argju lega për rrugët botës, në mja shu në steme. Shojna në një shumë, i harrojmë vujtjet ne, harrojmë se ka kena pas për mrapa. Se ka ardhur kërkush e shumë vetëm që ajo është kreta para mrapa, se i kisha telefon, i hekte nga vetja, ushqimet, gjonat, edhe rrezik mi ka pru mu mos me mungu gjë në burg. Unë jam për zotin. Gabime, por gabimet mëdha në shtëpi. Hello, brother. Nis nisi lek, i kam që aty 4000 euro. I kam që aty 4000 euro, kam thjesht më ja sot, po s'po mbon o vlla. Një quqe që ti ken ato, po sa ta prep mundën mi japin, s'mi ka s'mi lujnë. Rap të juri zoti nëna shqiptare, o vlla, s'ka si nënat shqiptare. Nënat shqiptare bëjnë maksimum për fëmijën e vet, rap. Nënë e motra e shkull në zemrën. E shkull në zemrën, rap të motra dhe japin për fëmijën e vet. Kena nënat shqiptare, kena të mirën e. 2000 amore, qa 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 qa, 2000. Si? Po ke? Si fsharap? Si kujtove? Pa për tashe, pa mi mos edhe tashe, se nënë e keqe, bu. Se për fëmijën e vetë që s'bojnë, o blak. Nuk është e keqe as tasha, po vari ka se shajmë ne. Nënat shqiptare, 80-90% janë nënat mirë. Ha, më qifsha kurve. Karë. 80%, 90% s'ka si nënat shqiptare, rëp. E japin shpirtin për fëmijën e vet, o vlla, e lejnë jetën që aty. E janë të dhimbshme nënat shqiptare, o vlla, bëjnë për fëmijë, nuk janë si nënat në Europë. S'do më ja diti, ke mush 18 vjeç, i thot bëj çfarë dush. Fillon të drejtimin, del për jashtë. Po normal se edhe babat shqiptarë të mirë janë. Po nanat janë the best. Nanat janë të parat. Nanër të motrat, kus, kus më një zë veni nana vet. Sidomos nanave shqiptare. Babat edhe ikën në plak edhe të lejnë, nuk janë asë të dhimbshëm. Ka edhe baba, kupton, ki edhe baba se rrezikojnë, në pse s'bojnë në motër, mos mi mungu gja fëmijës vet. Pagujta më, ja dhash përpara. Kanë me të prej, se po t'i shirë. Ja dhash mërkarit. Apo në banditin se më duket e kanë kap. Po jam as ishin shok, pa, sa kapin kollaj banditin që është ose i qive, rap, sa varet banditi varikarist. Respekte për Fitër Zotin. S'ke o vlla, rëp femrat se sot janë varikari në plak, rëp. Të lejmë rrugë rëp shtëpie, je me lek me gjana, shijojnë jetën me ty, shëtisin me makina, disko sene, të marrojnë lek në plak ngel rrugëve të mëdha, s'vin më femrat. S'vin se s'kan më interes, se atë jetë kanë mësu ato, duan jetë luksi. Rradhin ato femra që të vinë, që të vlerësojnë si mashkull, të rrinë aty me lek pa lek, me fama pa famë. Qa di thot ta thot se unë flin live-in ta të rritë zoti, po ka shumë se flin live-in tem o plak. Pa ne vetëm nanën o shoku, nanën do ta mosh mirë, t'ja qosh lekët aty, e kur t'i bish telefonit, ta edhe atje të knaqshme, thot, po ka punu djali, s'm ka lanë me vujt, ma ka bo këtë mirë, s'm ka mungu gjë, ja gjithë jetën ti mor, t'ja mor lekët, lekët e ushqimeve, për tekat e tuja, për budalliqet e tuja. Pa ne është fuki ka qif sharëp, dil jashtë, dil jashtë se ta qiva rëp. Qif sharëp trans, qesh qifsha me foto femre, qifsha fat, shkardhef sharëp. Edhe unë flin live-in ta të rritë zoti, jo ma se janë shumë se flinë, rëp, nuk i di. Sa kanë qenë që në burg Francës. E në mërë banditi, se ka kush banditi. A vetëm një kaset ke, pa që të bëjmë o vlla, kur të vush ti, shko po të një 12 vjet burg, shko po ca vite burg e shife nanën kur fije ke dera burgu të trek shandat zvarr, se s'muni që në e shkreta. Ty të rek çantat zvarr tek puta ardhë ti për ushimet. Për mos me të lënë ty me vujt, mos mu tall shok me ty në burg. Me thonë ja s'ka lek për kafe, s'ka qa me hangër, s'ka qa me pi. Atëherë ta kuptosh ti. Do thush pas ka pas një kasetën fajri. Kështu është kur e vuke, ja dike rëndësi kësaj gjëje. Ja si lloj lego s'kam kap. Ke zemrën e mirë dhe po mos për shapë, që me bo? Dashuria thot nuk blihet me lek. Mirë e keti, mirë, po puna është se ditë sotit, femrat i ble me lek. Një dashuri e pa dashuri i bë për vete. Meshkujt po ashtu i ke servila, ditë sotit legu është. A është emri i mirë dhe të lejtë, sa këtë tjetë. Por mos ta ka kap banditin o kar. O bando a. Mos ta ka thek bandon. Sha zotin që isha nënën teme, kam i thirrë kushin. Sha zotin. Pjell motër me prek s'ka. Ja darë kushin, sha ke pa dhe banditi, sha zotin. Na qave karin, qif sha rëp, se ta qiva motrën. Dili është rëpqim, që e ke ti rëpqimi, ta pash edhe emrin një herë. E ka rëpqim. Oh, aj. Ang sha byllën. Ang sha pillin, pa der dhe karin. Që ato që ke intervista so, laj. Ka ik Suada, ke bo mirë që e ke investu të Suada, pa, lekt. Po ana mërziti që kjo është e smut. Ha moj. Ha si që na, por që është e smut o quna, Limonia. Është më meca, bu. Është e Kosovës. Kanë me të pre, i koti kanë me të pre, s'ta shiva. A ta bash i loj, moj? A se që na, vajnë është është e smut, pse s'po me që loj? Qoje pra maçin, qoje. Qa ti bëjnë, lesht? A se që na sa është me mece, që na. Që na sa njeri. Lali, të rritë zollilla. Që na arë, se njeri. A, kjo është kërë, do më pak. Me ba nej lojnë nëjse. Atë kujtohet të 335 modët e burgu, se ti për ka modët. E vini nej lumi, gjuni nej gjo, se që na. Sa mi po qefi. Hatër të nonës, lene TikTok-un në fajë, rëp të dhe li, rëp. Edhe li se kam lidhën TikTok. Unë jam matë mu shpu di herë, me nejtë pauzë, i herë për i herë, po ta shohë të arsyeshme. Se s'du më lon TikTok-un dhe lloj kari. Mu shpu ta kupton, se ta dini mungesën, ta më mos jetë kush qetem TikTok. Mos keni qa me pas, se ta kuptoni mungesën. Rëp të motat, po vetëm se po ju thon vdek familja, vetëm se su bona me atë vajzën, me atë shqiptaren, se vdek familja kam qenë të u shpu nga TikTok-u. Ka qenë fati i ujë, nasha, po ku di unë. Vetëm se su bona me atë shqiptaren, se kam qenë të u shputër, kam qenë të ju përkushtu. Mos do rri që ditën në TikTok, o plaku do martona, një ditë. Ngela varikaje në rrugëve të mëdha. Po po që ato e ro, po se e njoh atë vajzën, vajzë e mirë. Vajzë e mirë ishte, a kupton? Po s'e di, më sa lanë të shtëpisë, fuqin hunë në shtëpisë, se mora vesh. Sa ja do të. Po varja lesh, s'ke që mi bo. Sa shkryt për mua. Aty shtyhet darka, që kena me bo, vlla? Po, redi, të rritë zoti, bravo çuna. Që si gjuj çunat? Tani, gjina, hajde. Si gjuj kosovarët e vetë, a shef? Kanë lek me të thy kryet, nuk shkoj mi gjuj kosovar. Kosovarën e vetë e kanë. E i keq fari, thënë, keq që Shqipnis. Kena zemrën e mirë në shqiptarët me nërë familje. Rëp të motra. Ke fan tani s'bën se kur si shef ftesat për like. Po e ka shoku ane. E ka pisha. Ka dhe s'do fosëm kaq të lloj rëp shumë shaj me rëp. Kledi se jam i mirë është. A është si një muaj kosovar të vetë, si gjyna si vi. Që na është kërda. E se ta qiva buka gjini, ta qiva mo. Ah, no fumo. Kebab. Jo, no fumo, sorry. Sa që na vajzë re pyth për tokë, si janë katadis. Po i këma që janë ta tjetër rëpqime, më kanë vra kam. Ty vetëm se të ngacmoj se si e burri keq, më ngacmoj më nërë familje, pse ka jam më menet më shajt tan ditën apo jam lodh. Jam lodh të shajt o plak, më kanë dalë trut veni. Rob të motrat. Më kanë stresu jetën. Vetëm me qenë karma, vetëm me qenë pjellë rob çdo me të shajt kot po tan ditën. Po të shajnë kajnë o bisha. Janë rëpqima, më sa hyn tak me bismillah rëpqimi shan. Qa numri e ke? 42 më pëlqen nga atletë rëpqimit apo më kanë vra kam. Atletë ka 110 euro. Bleva qëto. Piedi, se per vedere i piedi chiedono 50 euro. Suleman shumë emri mirë është, ta gëzosh. Halal e ke. Po më ngacmojnë më po se si një kare, nuk jeni budallej. Mos ma e kuptu se unë shaj se më ngacmojnë. Sa rrët karja më shaj që shegër. Unë shaj po kjo dhe mi, ja u shi po kjo në thëmë sa të shajnë. Ku ma kari mua o bish. Nuk shty e darka, që të bëjmë, e qaj, na ka thy kari që e ta mërë ngujsën. Do ta lëm nesër në organizim. Tu jam ku je. Kam dash gjithmonë të thuash, po Lisën emri mirë. Lisjen. Hajt mo emër interesant që nga. Ata marrë që të lemi sa me mesë. Hajde në story, thot. Ke vajtë në Kroaci. Ata shumë, se gjyna. A ja bona mirë asaj papit, 2000 pikë i thash, total karin me ta. Ata kanë rre, po më kanë rre qifsha familjen, kanë rre qifsha motrën, kanë rre o qifsha rënë. Shesha rëpqimi është, por Arbion, Arbion emri mirë është. E gëzofsh mo emër, respekt. E këtjere pjedhra sa qa live se të shiva rë. Ta shif grek motrën shofer me kamion. Ta shifsha familjen. Ta shifsha motrën. Hi. Bye. E pa vesh pa është ta quna, ajo të fut karën në gojë, këtë jeti bëdhësh. Kam i qej. Si që të fut karën në gojë ajo është parë. Këtë jeti kërcet e këto. Ajo që të fut karën në gojë, kisha këmi kamë si si bëdhë Florian Mira, emri Mira. Asha. Ai po të gojore, ky po të këti. Po, më kanë rreo, po, më kanë rreo se na qave karin. Pjellrëpsh. Rezart, Rezart je i rëpqimi, si jemi ati rëpqimit. S'ka lidhë sa është rëpqim ai. S'ka thoj se rezartët e tjerë janë shumë. Hajde se po ta qi motrën ty, po ti shirët. Hajde se ti shiva rëp dil jashtë. Pa shona të dalë. S'ke që ka me barë. Emri, emri mirë. Mirë, e ka, Delja qifsha, delja se qiva motrën. Jashtë. Qimë rospije. Rrinë argëto, me që të argëto, unë jemi këput. Jemi mërzit i lodhë, burr, vari karin. Ose e shi motrën, në burr. Respekt e thënë nga Berlini, të rritë zoti. Respekt e Berlini. Jam të jam të dalë, rëp. Këtë pas kënë dalë, vetëm unë kam kesi këtë janë. Këtë kanë dalë. Të rritë zoti, lali, respekt. Ika, ika, që më hajtë. Ika, rritë zoti. Respekte. Natën e mirë, gjithë mirë.